أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد ابن عبد الله، خاتم الأنبياء والمرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تداشر ذات ندروار لزر تبرانيشم لك الجامي لس الله نمضرشم me emrat e ti të bukura dhe cilësit e ti të larta që Allahut na i falë gjunahet tona. Lusë Allahun e madhrishëm me emrin e ti më të madh, që kush e lut atë me këtë emër, Allahu i përgjigjet lutjes e ti, që Allahut na bon prej banorve gjennetit firdaus insha Allahu ta'ala. Edhe sot, para jush, do paraqesim një ajet kuranor, i cili është rregull i rëndësishëm në zhvillimin e jetës sonë. Me këto ajete kuranore të përzgjedhura dhe të paraqitura para jush, mundohemi që në mënyrë praktike me të tregu se si Kurani fisnik është udhërëfyës i vërtet në jetën e çdo besimtarit, në jetën e çdo familje muslimane dhe në jetën e shoqërive tona. Gjithë ne vazhdimisht themi se Kurani është udhërëfyës i njerëzimit, por ka nevojë për shtjellim, për sqarim të ajeteve kuranore të cilat mund t'jen mështetja jonë në këtë konstatim, mund t'jen argumenti ynë në këtë deklarat që na e themi. Dhe çdo ajet kuranor po e morëm e analizuam, do të nxjerrim prej ti mësime, udhëzime, porosi, vendime që do ne rregullonin jetën e kësaj bote, do në regulonin lidhjen tonë me Allahun në Dhul Gjelal, do në regulonin lidhjet tona mes nesh, do në regulonin jetën e vorit dhe do në regulonin jetën e ahiretit. Andaj, nga kjo që thash, del në shesh edhe e përsia, superioriteti i fesë islame, e cila nuk të ndimon vetëm në një çështje, por të ndimon në krejt jetën tane me krejt që ka kupton fjala jetë, edhe këtë botë, edhe atë botë, edhe dynja, edhe ahiret. Cili është ajeti kuranor të cilin do e paraqesim para jush, ku Allahu Dhul Gjelal na jep një urdhër, edhe ky urdhër duhet të jetë i pranishëm vazhdimisht në jetën tonë. Në surën An-Nahl, ajeti i 19, thot Allahu Dhul Gjelal, inna Allaha ya'muru bil adl. Me të vërtet, Allahu është ai që urdhëron në drejtësi. Kjo është fillimi i ajetit. Vazhdon Allahu Dhul Gjelal, i sjell edhe disa udhëzime tjera, po ne do ndalim në pjesën e parë. Çka thot në vazhdim? Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Me të vërtet, Allahu urdhëron në drejtësi, urdhëron në bamirësi,
urdhëron në ndihmë të afërmve, urdhëron që t'u japim ndihmë të afërmve, na e ndalon imoralitetin, na e ndalon veprat e këqija, na e ndalon zullumin e dhunën. Kështu Allahu neve na këshillon që ne t'ja vendosim, t'ja vendojmë veshin këshillave Zotit dhe të përfitojmë prej tyre. Pra sikur se e tham, ne sot do flasim për fillimin e këti ajetit. En-Nahl ajeti 19. Inna Allaha ya'muru bil adl. Allahu urdhëron në drejtësi. Rregull i madh kuranor. Fjali për mbledhëse, që është prej shtyllave kryesore të të gjitha ligjeve qiellore. Të gjitha ligjet që Allahu Dhul Xhelali ka zbritur në tokë, strumbullari i tyre është ky ajet, drejtësia. Të gjithë na, o vllazni, kemi nevojë me fol për drejtësi. Se kjo botë nuk ka mundësi më u zhvillu pa drejtësi. Edhe atëherë, kur do vjen me një situatë që s'ka me pas hiç drejtësi, atë ka më ndodhë kiameti. Edhe unë si hoqë, edhe ti si krye familjar, edhe ti si drejtor, edhe ti si përgjegjës politik, edhe ti si kryetar komune, e ti si ministër, e ti si kryeministër, e ti si kryetar shteti, gjithë dhe Allahu Dhul Xhelal na urdhëron që të jemi të drejtë. Nëse jemi të drejtë, do të e zbatojmë urdhin e Allahut, e fitojmë shpërblimin e Allahut, e përhapim bereqetin tokë dhe e mbrojmë veten, familjen, shoqërin, popullin nga shkatrimi që na vjen si shkak i padrejtësive. Kur flasim për drejtësinë dhe padrejtësinë, fatkesisht e kemi një qasje shumë negative të shumice e njerëzve. Valla, unë e zullum nuk bëj, ama me zullum qarë ri. Unë e zullum nuk bëj, ama zullumqarin e ndimoj. Kur tham e ndimoj, nuk do të thot që me ndimu të drejt për së drejti, pun të gjitha format që nuk i delti balë zullumqarit, realisht ti e të ndimu atë. E mës flasim për krahjen, e mës flasim reklamën, e mës flasim votimin, e mës flasim arsyetimit që i bën populata për zullumqarit. E shqipë në lazni, kush humbë nga mos kundrushtimi i zullumit, se cili që hesh para zullumit. Dikush thot, unë sot i mbështetem zullumqarit, përfitoj nga pushteti i ti, edhe jam i mbrojtën sepse aje është pushtet. A për tjerët se kam gale. Edhe kjo është konstatimi ma i gavuar që e vën njeriu në jetën e vetë. Sepse jeta nuk është një ditë e dy, o vllazni. Jeta është me vite, me dekada. Edhe nëse t'je hesht një pushtet, që sot t'jep benefite ty, përfitime ty, nesër ka më ardhë një pushtet, që ka me përkraj tjetëri si ti për interesin e vetë, dhe ka me të shtyp ty dhe ka me i dhonë benefite ati. A nuk e shohim na se mbrenda 35 viteve këtu, se si vjen një pushtet i përkrahu nga një turmë me njerëzve, e ai u jep benefite atyre që e përkrahin dhe i bën zullum tjerëve, pastaj përfundon pushteti tyre se u dalin marret në shesh, fillon e u jen era e keqe pe palarave të tyre, e pastaj vjen një grup tjetër në pushtet me përkrahen e turmës të tjetër dhe ky i bën zullum atyre tjerëve dhe u jep benefite këtyre që e përkrahen. Kështu thot Allahu Dhul Xhelal në Kur'an, wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin bi ba'd. Kështu na i përplasim zullumqarët me vete. Një pushtet zullumqar që vjen në përkrahje të njerëzve të mirë, po ata ose nuk e kanë të qartë, ose lakmojnë, ose janë gafil,
e përkrahin zullumin, ose janë një pjesë që detyrohen mes dy të këshijave, me zgjedhë të keqen më të vogël, por si do qoftë nuk vjen deri te zgjidhja definitive përfundimtare që sjellim mbi kokat tona më të mirët e tonë. Për lutjeve që i bëjnë hoxhallarët në për mihrabet e tyre, në për mimberet e tyre, Allahumma walli khiyarana alejna. O Zot, jepu pushtet më të mirëve prej nesh mbi ne. Edhe këtë me qenë duaja jonë që na vazhdimisht në bëhë. O Zot, na i sjell pushtetar më të mirë që i kemi. Ama jo vetëm me dua, po kjo do të me konë edhe punë konkrete, që me këshirë njerëzit mirë, se qëfar materiali janë, qëfar burimi kanë, qka planifikojnë, qka synojnë, ku dojnë neve me naqu. Këtë të qështë do të me analizu, edhe në basë të kësaj pastaj me gjuku, edhe matë mirin për neve, mbi kokat tona me e sjell dhe me pru. Kështu është rregulli. E tash, une, valla filoni se kam familje. Tjetri, valla filoni se më ka dhonë leje. Tjetri, valla filoni se kam këshi. I katërti, valla filoni se më ka sos një punë. Nëse na i zgjedhim përfaqësues tonë në këtë aspekt, nesër krejt kina me kajt, krejt kina mu anku, krejt kina me pas krize ekonomike, ama askush s'ka me pas mundësime në ndime. Shef në vlazin, a këtë thejmë i sëtë, vëlla krizë, s'ka punë, probleme, shkon për të ratë për një pasaport, për të ratë për një dokument, këtë i ki problematike. Nesër vjen situata me ndryshu t'i gjendjen, ti përsëri nuk banë kërë një sentë. Ti përsëri udhëhiqesh nga interesi jotë i ngushtë momental. Edhe, si ka më ardhë pushteti i drejtë mbi kokat tona, nëse na nuk kemi të drejtë me vetet tona, nuk kemi të drejtë me familjet tona, nuk kemi të drejtë njëri me tjetin, nuk kemi të drejtë në shkollat tona, në gjamiat tona, në bashkitë islame tona, kudo që na kemi kalabalak nëse nuk kemi të drejtë, si ka mundësi me në ardhë një pushtet i drejtë mbi kokat tona. Nuk ka mundësi. Andaj na duhet vetë të jemi të drejtë me të gjithë, që pastaj na ndryshon gjendja dhe të kemi mbi kokat tona më të drejtin. Kur e them këtë fjalë, kë nuk i amneston zullumqarët kur kanë pushtet dhe bëjnë zullum, nuk i amneston. Andaj nuk duhet mu ke shkuptu fjala dhe mu nxjerr nga konteksti, si që e bëjnë zakonisht pushtet mbajtë si zullumqarë, edhe mundohen në përmes momenteve, fotografive, rasteve, manifestimeve, me nxjerr arsyetimet e tyre, justifikimet e tyre, legjitimimet e tyre për ato që i bëjnë. Jo, nuk ka mundësi asë një fjallë e hoxës, asë një shalë i hoxës, asë një gjybe e hoxës, asë një prani e besimtarve, me amnestu zulumin e zulumqarve. Pse, sepse sot zulumet janë qarta, gabimet në vendimarje janë qarta, proceset e zhvillume në njërë gabume janë qarta. Shifet kush i adon të mirën poplit vetë dhe kush i adon të keqen poplit vetë, shifet kush flet si demushi edhe kush i ka punë si kërkushi, shifen. Sendet janë qarta, andaj besimtari du të me konë si qel, du të me qenë i mbështetur në Allahun, du të me qenë i sinqert me Allahun, duhet me pas gjdëhere gajlen e fesë ti e para dhe gajlen e vatanit të dytë të ti e dyta, ama sinqerisht pa kur një farë hire dhe mashtrimi dhe pastaj duke konsultu me kompetentët ata që din dhe që janë të devotshëm e sinqert, mi dhonë kahje edhe mi dhonë forcë atyre fuqive politike edhe atyre fuqive ekonomike, edhe atyre fuqive fetare, që ja dojnë të mirën fesë, ja dojnë të mirën vatanit, dhe ja dojnë të mirën këti populli.
Ky regull i madh kuranor, që tham se është njëra prej regullave të mëdha të shëriatit islam, në brenda këti regullit futen me qindra dhe mija nën regulla me të cilat zhvillohet i gjithë ligji islam dhe përputhet me të gjitha udhëzimet e shpalljeve të mëhershme, sepse ligji i Zotit Dhulxhelal është i ardhur nga Allahu. Allahu Dhulxhelal ligjin e ti e përshkruan kështu dhe thot: wa temmet kelimetu rabbika sidqan wa adla la mubaddila li kelimatihi wa huwa as-sami'u al-alim. Është plotsu fjala e Zotit tan me vërtetësi dhe drejtësi, kjo nuk ndryshon asnjëherë. Allahu është ndëgjues dhe i ditur. Pra ligjet e Zotit janë të vërteta në lajmet që i sjellin nga e kaluara dhe lajmet që i sjellin për të ardhmen, dhe janë të drejta të gjitha dispozitat e fesë Allahu Dhulxhelal, sipas të cilave duhet të zhvillohet jeta jonë. Dhe andaj Imam Muhammed ibn Hazmi rahimahullahu ta'ala, njëri prej dietarëve musliman të mëdhej që ka jetu në Spanjën e Sodit, në Andaluzin e asaj kohë, e thot një këshirë dhe thot: el adlu hisnun jelgjau i lehi kulle khaifin, drejtësia është një kala tek e cila gjenë strehim çdo njeri i friksuar. Kështu është Islami, vëllazni. Islami është drejtësi, është një kala që i ka qelë dyrët e veta, portat e veta, që me gjetë strehim ati çdo njeri që ka frikë e trishtim nga jeta, problemet, vështirësit dhe zullumet e tjerëve në përgjithësi. Andaj dhe thot, vazhdon dhe thot, për këtë arsye e shef edhe zullumqarin, edhe jo zullumqarin, momentin që don dikush mi bo zullum ati, a i thret në drejtësi. Të gjithë njerëzit, edhe zullumqari që u bën këtëve zullum, në momentin që i vjen dikush që është ma i fort se aj, kërkon drejtësi. E mos flasim për njerëzit që nuk janë zullumqar, ata vazhdimisht kërkojnë drejtësi. Thotë Shekhul Islam Ibn Tejmi, rahimullahu ta'ala, të regon për drejtsin dhe rëndësin që ka drejtsia: in në gjima ul hasenati el adlu, grumblimi i krejt veprave të mira është drejtsia. Grumblimi i krejt veprave të mira është drejtsia. Wa gjima u seji ati e dhulm, dhe grumblimi i krejt këqijave është pa drejtsia. Andaj, vëllazni, kur folim na për drejtsi dhe pa drejtsi, realisht folim për këtë fenë. Për të gjitha gjërat që ka nevojë njeriu në jetën e kësaj bote. Edhe andaj nuk është çështje e vogël puna e drejtësisë, edhe nuk është zullum, edhe nuk është e keqe e vogël çështja e padrejtësisë. Thot Imam Maverdiu, njëri prej ulemave që ka shkruajt për qeverisjen islame në kohën e tij, thot: shef në një sharim shumë të jashtëzakonshëm edhe të bukur, me të vërtet, thot, regulohet gjendja e dynjas atëre kur zbatohet regulli i drejtësis në këtë dynjan. Nëse ka drejtësi me një shoqëri, atë në atë shoqëri do ketë dashuri e para, e dyta do ketë respekt njëri ndaj tjetrit, edhe popullin ndaj pushtetit, edhe pushtetin ndaj popullit, për edhe njerëzit njëri ndaj tjetrit, e treta do zhvillohet vendi, e katërta do shtohet pasuria, e pesta do shtohet nataliteti, e gjashta do ketë siguri dhe rahati në atë shtet. Shifne, do dhe të sa ka të mira drejtësia: e para dashnia mes njerëzve, e dyta respekti i ndërsjellë, e treta zhvillohet vendi, e katërta shtohet pasuria, e pesta shtohet popullata, e gjashta ka siguri dhe stabilitet në atë shtet. Kurse kundërta, aty ku ka zullum, shumë shpejt ai shtet ka mu shkatru, majnë e men. E tash dikush thot: o hoxh, po 60 vjet, be 70 vjet, halo. Edhe komunizmin 45-ën, kur mori pushtetin,
shumica e babadarve ton dhe gjyqerve ton ka thonë, erdh edhe met. Hala pavdek shumë gjyqer ton, esh pavdek shumica e babadarve ton, ai që erdh edhe shkoj. Çdo pushtet zullumqar, letë zgjat imri ti 10 vjet, 20 vjet, 50 vjet, 70 vjet, në fund ka me shku. Edhe sot, krejt ki zullum ku bot, prej shteteve të fuqeshme në bot, mundet me zgjat një dekad, 2 dekada, 3 dekada, 4 ose 5, në fund ka me përfundu edhe ka mu shkatru ai zullumqar. Kjo është regull, nuk e tham une, prej vetësime, këtë e thotë Kurani fisnik në shumë ajete kuranore, pa ajo që i beson njerëzia ma tepër, faktet e shumë të historike. Vetëm në mes luftës parë botnore dhe dytës edhe këndej, ki plot emra, që s'du tani mi përmend, që në kohën kër kanë qenë ata në pushtet, kanë qenë pa prekshë. Dhe njerëzit për rreth i kanë netë edhe asë kush s'ka guxu me folë, i kanë prit vendimet e ti dhe ata i kanë zbatu vendimet pa marë parasi që kanë shkaktu me miliona viktima. Edhe sot është e njëjtë, shumë shtetet më dhanë botë, kanë pushtetarë zullumqarë dhe rrët e përqartë urinë këshiltarët, hiq nuk bëjnë zonë, presin vendimet e zullumqarit për me shkaktu gjithashtu me miliona viktima. Ama ku janë ata në të kalumen, janë shkatru edhe emri tyre për të keqë e përmendët. Edhe sot, keqë ka janë zullumqarë, mdhej e dvegjel, jasht e mrejna, krejt një dit kanë me përfundu edhe emri tyre për të keqe ka mu përmen. Kjo është kanon, liqë nuk ndryshon. One qofësha aj pushtet, apo aj tjetë i qoftë, kush do qoftë, nëse është izullëm qa dhe i pa drejt, emri ti ka mu laku për të keqe dhe fara e ti ka mu sos. Fara e ti e pushtetit ka mu sos. Ska mu si me zgjatë, se Allahu Dhu Gjelal nuk lejon që zulumi i njerëzve, ndaj njerëzve të shtypur me zgjatë gjatë. Pse, për shumë arsye, momentin që ka plogështi dhe ka mungesë rezistence dhe levizje për ndryshim të gjendjes, atër ka me mjaftu duaja e një plakit të shtypur që i bëhet zulum dhe padresi, që qohet me disnatës dhe thotë Allahumma ehliki dhalimin e bidhalimin, o zëtë shkatrej zulum qartë me zulum qartë, Allahu ka me pru një zullum qarë tjetër, me shkatrua zullum qarën e parë. Me zvetëm i bo helaqë. Se nas po mujmi, nas po dojmë, nas po dim, na të mirtë, porim si të pa aftë, si të hendikepum, s'po dojna me ndryshu gjendjen tonë, atër një agjibab që qohët me disnatë dhe bo një dua kundër zullum qarëve, Allahu e bon sebeb qatë dua në ati me larguat zullum qarë, dhe me i dhon pak mundësi me marë frym në drejtësi dhe rahati popullit. Kështu ka ndodhur te na. Ishte komunizmi, zullum i madh, ne jemi kon fëmijë në atë kohë, po baballarët e tonë, e gjyshërit tonë, ndoshta kanë mendu se është e pa mundshme me ndryshu, edhe s'kanë mujt me bo ma shumë për me ndryshu, një dua e një agjibabës, e një besimtari devotshëm, e ka sjell, e heki atë pushtet, e solli këtë pushtet, ku kena marë frim pak malirë, po nëse në ngushtohet frimarja edhe në shtohet zulumi, përsëri nëse ne zbëjmë kur gjo, a është detyre jona e gjithë neve që jemi të ditur, që jemi të rritur, që jemi të fuqishëm, që jemi të menqur, që jemi të devotshëm, që jemi të sinqert, detyre jona është krejtë, që na me leviz, me punu, me ndryshu gjendjen, po nëse s'ka kësi bura në mesin tonë, atërë përsëri Allahu dhe e bënë sebeb dua në ati agjibabës, e ati besimtarit, ati fukaras, që me ndryshu gjengjen e kësaj shoqërie, dhe me nërgu pushtetin e zullumqarve, dhe me nërgjët një pushtet pak matë mirë se aji pari, për me marë frim pak ma lirë e ma mirë. Andaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ebghuni du'afaakum, mi silni, kërkoni, lipni edhe mi bini fukarat, që i keni në këtë vend. Pse i tha një Rasulullah, e i tha Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, sepse, innema tun saruna, wa tur zekuna, bi duafaikum, bi duajmë vë salatim, sepse fitorja ju vjen juve, edhe risku ju vjen juve, përshka këtë këtëre fukarave të sinqert e të devoqem që i keni,
për shkak të namazit që e falin ata dhe duas që e bëjnë ata. Ti kujton se një agjibab, i cili është i sinqert, i devotshëm, i drejt, kur njëherë nuk lakmon pasurin e huj, kur njëherë nuk e syni në pushtet, edhe përfitime që i marë njëzin nga pushteti, kur e mbron ndershmërin e vetë, e mbron halalin, edhe nuk e lejon me përzi asnjë me haram, a njëri duke ti parënsishëm në ndryshimet shoqërore, nuk është revolucionar si pas bëtë kuptimit tanë, nuk e kupton geopolitikën e vendit, ama ai në qoshin e vetë, e lidh komunikimin me Rabbul Aleminin, e kupton shumë mirë zullumin që është duke ndodhë, e din takatin e ti se e ka të vogël, ama një gja e din se e ka një zëtë, kur ati i drejtohet dhe e lutë, sinqerisht, ai kejt dynjan e ndronë, e jo vetëm një vend, e jo vetëm një pushtet, edhe ati i drejtohet, Allahumme, o Zot, ja muhawwil il hal, hawwil halena ila ahsen il hal, o Allah, ti që ndryshon gjendjen e botës, stinet e verës dhe dimit, ti që ndryshon botën përgjithësi, ndryshon gjendjen tonë drejt matë mirës këtë vend. Dua, nuk është plan veprimi, nuk është plan strategjik, dua, një vepër e vogël konkrete, po këtë situatën dhe rrethonat i ndryshon edhe i lëviz nga vendi i vetë. Pra shkak, ne të gjithë, aqë sa temi sinqert me Allahun, dhe aqë sa temi të lidhë me Allahun, dhe aqë sa i mbështetemi Allahut, ne aqë kena me ndryshu gjendjen tonë. Edhe normalisht, përderi sa na këtë këtë ndryshim, e duam për dy qëllimet më dha. E para, që t'ja shef hajrin këti ndryshimit feja e Zotin këtë vend, dhe e dyta, që t'ja shef hajrin këtyre ndryshimeve, ky vend vatani jonë dhe popull jonë. Ama t'ja shef hajrin une, e t'ja shef hajrin grupa jeme, e t'ja shef hajrin ky edhe aj, e t'bëjnë miliona, e pastaj t'talen me fukarat, e t'i përbuzin ata, e t'i nënçmëjnë ata, jo. Asi situatë dhe gjendje nuk kemi nevojë as me dëshiru e as me kërku. Andaj, veç po du me përfundu se ka shumë çështje në këtë lidhje me një tregim që ka ndodhur në kohën e Aliut radhiyallahu anhu. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu warda, khalife i muslimanëve, khalife i katërt i muslimanëve. Para mendoni, i ndodh një mosmarrveshje këtij khalifit pushtetarit me një krishter që jetoj këtë Medine në atë kohë. Edhe vjen Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu te kadiju gjukaci i asaj kohë që quhet Shurejh el Kadhi. Kadhi i njohur, pe kudatëve më të njohur në historinë e Islamit. Edhe i thot Aliu radhiyallahu anhu, kam ardhur mua anku kryetari i shtetit, khalife e muslimanëve, o gjukatës, kam ardhë mua anku të ti, se prazmorja jeme e kumpat e filan krishteri ma ka vjedhë. Kum ardhë me bo ankesë. Shefe, kje ka pushtetin, e ka ushtrin, e ka policin. Kush ajo është jo musliman plus, jeton shtetin islam duke përfitu për të mirave të islamit, ja ka vjedhë kryetari shtetin prazmorën. Edhe ki nuk shkot ja mare me dhunë, se jemja është, të përdore aparatin shtetnorë, ekzekutivin. Jo, vjen të kadiju në gjukat të gjyqësori, se gjyqësori në islam është aparati ma i mbrojtur nga shteti dhe nga ligji. Edhe këtu që ashtu është me fjallë. Ama, ku janë fjallët e ku janë veprat? Edhe, Shurehi tha, qka pëthu ti, ma ka vjedhë, ka dalë. E thirë atë krishterin, edhe i thot Ali ibn Abi Talib, tani jo si khalife, në gjyq futen Ali ibn Abi Talib si musliman qytetar i këtij shtetit, edhe ky krishteri qytetar i këtij shtetit. I thot Ali ibn Abi Talib pretendon edhe të akuzon si a ke vedh mburojen, prazmoren. I thot ky krishteri, nuk është e vërtet, është e jemja. Nuk është e vërtet. Do thot rrem.
I thot kadiju shurehi, Ali ibn Abi Talib, radiallahu anhu, a ki argument me nabind se kjo është e jotja? Thot Aliju, radiallahu anhu, thot valla, s'kam argument. S'kam argument. Zdi që është argumentoj se e emja është. S'kam ku një farë shenje, ku një farë, do thot, momenti se ka po kur kushtu ma vjedhë. Edhe kadiju thot, vjen keq, mirë po une si kadiju, që gjykoj me shëriat Zotit dhe kam për detyr dhe obligim me qeni drejt, gjykoj që kjo prazmore është e këti krishterit dhe se akuza jote hidhet poshtë. Që i shme hidhet poshtë, unë e kryetari shtetit? Ha, te na, musliman, s'ka lidhe aje kryetari shtetit, aje qytetar, jo musliman, shtetin islam, të gjithë para ligjit janë të barabartë. Tamam, tha. Masë ti ki gjyku, a Shurejh Kadhi, rahimullahu ta'ala, ishte për gjukatëve i cili nuk ishte diskutim për drejtsinë e tij dhe diturinë e tij të thellë në çështjet e gjyqit islam. U don, edhe nisi me eski krishteri me prazmorën e tij në dorë, edhe pastaj i boni dohapa dhe u kthi prapë, tha kadar, kadar, kadar. Tha o gjukatës, o Ali ibn Abi Talib, tha une, po du me kalzu një sentë. Tha që kjo prazmore është e vërtetë që është Ali ibn Abi Talib. Për tha une, veç dësha me testu, ju muslimant, a jeni si thot Kurani, a vepron një hala me drejtsinë e islamit, apo kini nis me laku? Kure pa është se ti si gjukatës, me gjithë se përbal me e kisha kryetarin e shtetit, halifën e muslimanve, dhe t'i gjukove në favorin ten, se përta e s'kishtë argument për t'a mbrojt landën e vetë, akuzën e vetë, dhe unë e kuptova se Allah, ju muslimant, jeni t'u dhejsh me Kur'an, dhe jeni t'u jetu me drejtsinë e islamit, andaj unë u binda se kjo fej është e vërtet, edhe tha, ashhadu en la ilaha illallah, wa ashhadu enne Muhammeden Rasulullah, tha qeja Ali ibn Abi Talib, mere këtë prazmorën tone, se kjo është e jotja. Që kjo është islami, vëllazni? Porosi për mu si hoqë, për ty si kretar gjamije, për ty si mëfti, për ty si kretar bashkije islame, për ty si drejtër shkolle, për ty si kretar komune, për ty si minister, për ty si kryeminister, për ty si drejtër i ndonjë institucionit publik edhe ati privat. Porosi, vetë se me drejtësi, ka mundësi me dalë selamet edhe ti, edhe familja jote, edhe fëmijët e tu, edhe popullin përgjithësi. Pasha Rabbul Aleminin, e boj be Allahun e madh me betimet më të mëdha që mundet me i thonë një besimtar. Nuk ka më apo hajrin, askush zullumit, askush vjedhjes, askush mashtrimit, askush rrenës, askush manipulimit, ka më apo hajrin. Ka më apo sherrin edhe në dunjë, edhe në ahiret. Andaj o vllazni, unë si hoqë, edhe ju si gjemot, nëse na nuk kemi të drejt me gratët tona, nuk kemi të drejt me fëmijët e tonë, nuk kemi të drejt me vllaznit tonë, nuk kemi të drejt me koqit e tonë, nuk kemi të drejt me kolegët e tonë, nuk kemi të drejt me njerëzit në përgjithësi, rand është dhe vështirë me në ardhë mbi kokë njerëzit që kanë me qenë të drejt. Edhe njerë thamë, kjo nuk do më thonë që ata zullumqarë që janë mbi kokë atona, le të vazhdojnë, jo. Këtë me thonë, vazhdo, fillo procesin e ndryshimit të atyre që i kimë bikokën tone, duke e ndryshu për një me vetën tone, edhe nëse mund është mi bo dyjat paralel bëni, po kupto inna Allahe, la ju gajru ma bikomin, hatta ju gajru ma bi enfusim, Allahu se ndryshon djenjen i popullit, deri sa i popull nuk e ndryshon vetën e vetë. Lusë Allahu në madrishëm, që Allahu të nabën të drejt, me të gjithë, me ata që i duam dhe ata që i kemi kundështar. Lusim Allahun me na bëtë të drejt, edhe kur jemi të knaqur, edhe kur jemi të hidhruar. Lusim Allahun me na bëtë të drejt, edhe kur jemi fukara, edhe kur jemi zengina. Lusim Allahun me na bëtë të drejt, edhe kur jemi qytetar, edhe kur jemi pushtetar. Lusim Allahun e madhërisht me na bëtë të drejt, edhe në dunja, që me egzu pozitën e lartë që Allahun a jep, në ahiret kur jemi të drejt, se tha për nga meri sallallahu aleyhi sallem, inë në lëmukësitina fi menabiri minë në nur, të drejtit do të kenë koltuqet e dritës ditë në kiametit,
afër Rabbul Alaminit për shkak të drejtësisë që kanë pas në gjykimin dhe pushtetin e tyre. Allah na i fal mangësitë dhe gabimet, Allah e shpëlef për sabrin dhe durimin, walhamdulillahi Rabbil Alamin.